10 mars është afati i fundit që Prokuroria e Krimeve të Rënda do të marrë një vendim për dosjen ku pohetohet ish-ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri. Gjykata i dha të drejtë Tahirit, i cili ankimoi zgjatjen dhe me 3 muaj të afateve hetimore, të cilët nisën në tetor të vitit të kaluar me akuzën e shpërdorim detyrës dhe trafik të lëndëve narkotike të kryer në bashkëpunim. Pas vendimit, ish-ministri u shpreh se kësaj maratone po i vjen fundi. Tani edhe për mua dhe për prokurorinë dhe për të gjithë fillon numërimi mbrapsht. Gjykata pranoi ankesën time dhe deri në 10 mars. Unë them kemi kohë mjaftueshëm edhe për prokurorinë që të mbyllë hetimet. Edhe për mua që ti shkoj drejtës time deri në fund ashtu siç e kam thënë. Mahirut u zhvillua dhe seanca për Jael Çelën, ish drejtorin e policisë së Vlorës, dhe ky ka ankimuar afatet hetimore. Edhe pse janë të njëjtën dosje, vendimi për të u shtypur në datën 14 shkurt. Për momentin duhet njihemi një herë me provat që ka paraqitur, më pas do dalim me konkluzione të tjera. Pak javë më parë, organi akuzës mbylli hetimet për 9 persona të dëshuar si anëtar të grupit Habilaj, por ndau 2 dosje që pohojtoshin bashkë me të, të ish zyrtarëve të policisë dhe ish ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri. Edhe këtë herë Tahiri nuk u braktis nga mbështetësit, të cilët madje kishin veshur edhe bluza, ku ishin stampuar fotoja e Sajmir Tahirit.